Do të jetë një mundësi loja dhe prandaj nuk e Më thuaj, sinqerisht. Mua nuk pëlqeu sepse sot Mali pa Mirin ka qenë shumë i urtë. S'ka pas me kohë me u marrë, s'ka kriju dot një situatë tjetër. Edhe ti po e çon që Miri të vazhdoj lojën e saj. Me lojën e tij se tash sa e pa dashje, lojën e tij me Mirin. E pabesueshme. Do doja ta shikoja Malin pa Mirin. S'është e thënë, se ne nuk e dim kush do kthehet nga aty. Po Miri nuk e nxjerrin ato harrohet ti. Ne nuk e dim. Ato do ose do nxjerrin një nga gocat e reja, ose do nxjerrin Brikenën, me 1000 firma. Kjo do të thotë shumë, që e keni vrejt mungesën time në ato 3 orë që kam Jo, bërë jo, një s'ka gjumë të bëj vogël. kjo, s'ka të bëj kjo. Sipas meje nuk ka të bëj. Për mu, për zgjedhjen që bëna nuk ka të bëj. Okej. Gjithsesi i ke dhënë një mundësi për ta ndihmuar në nominim, mendimi im. Edhe e ke bërë mirë, ti kjo Nëse ka pjesa bo ke bërë dikush mirë. që t'javë që ka shku ma shumë s'di ma shumë se unë që kam bo. Si? Që t'javë që shkoj, nëse ka bo dikush ma shumë, se di. Më shumë çfarë? Me qenë Debat me aktiv. Mirin. Ah. Unë po them që është një mundësi e mirë të ndihmoj në nominim, është dhe për këtë pjesë, okej. Selin, kur ti bën një zgjedhje, do të jesh gjithmonë e gjykime për mirë. Patjetër, unë e mirë prita. Okej, se e bëre? Jo, shumë mirë. Për Po, them, për pjesën që a e ndihmon në nominim, e ndihmon duke bërë shumë mirë. si- Ajo jo, ajo jo më ndihmu po Ati po i qenë nuk më intereson shumë ta ndihmoj Edhe edhe ma, kështu që ti qenë pa mirë, sepse kemi pa një anë tjetër, kupton, një anë tjetër.